Konferenca është thirrë me tregu që policia po don me u mvesh që armë që janë gjetë në shtëpi të aktivistëve të arrestuar dje, janë në pronësi të aktivistëve, gjë e cila nuk është e vërtetë, në familjarët janë këtu, me tregu që ato as nuk janë përdor dhe as nuk janë në pronësi të atyre aktivistëve. Thonë të kaloj fjalën familjarëve. Unë quhem Ramiz Arifi, jam baba i Atdhe Arifit. Me rastin e arrestimit të Atdheut, dje, në ora 15:06 mëngjesit, kanë ardhë policia zi çfarë ranë me që di që kanë qenë, kanë ardhë deri ranë, ka pas shumë po ashtu, një automjet e jonë, edhe gjatë bastisjes pos tjerash, konfiskime tjera, kanë marrë edhe armën, cila ka qenë pronë e imja, atë e kam trashiku si suvenir nga lufta çlirimtare e Kosovës, edhe nuk e kam përdorë kurrë, ju kam deklaru edhe atyne, po po edhe me shkrim dhe në gojë, deklaratën, po çudia ndete është që kanë dashtë t'ja veshin djemve dhe asaj ditës se armët janë pronë të aktivistëve. Gjë që nuk është e vërtetë. Do të thonë këtë. Unë jam mami i Halit. Po, gazetar, gazetar, pa Mami i Halit. Shumë të po, shumë e thot. Shumë të thot. Unë kam qenë pushim në Velipoj, edhe ka thirrë pasi ka ndodhur ora 6, kam thy derën e hymjes, kanë gjetë edhe armë, po armë janë të miat, i ka lanë djali ndjerë, as ti as që ka ditë ato armë, ato kanë qenë konservume, nuk janë përdor, si kujtim djalit, jo armë, po edhe bomba atomike me bastonë, do ta kisha mbajt, edhe prapë e kam ndërmend me kërku edhe prej policisë që ato armë të kthejnë, nëse nuk i kthejnë as tjetër punë, unë do të kërkoj që t'i kem prapë kujtim. A keni pas një që të bëjë për të armë? Jo, thash, atë janë pa leje, po janë kujtim. Këtë edhe Diçka, Krilind, a mund të me ndru vendin këtu, ha? Me dalë mes? Okej, faleminderit. Jam Rilind Haliti, vllau i Egzon Halitit. Policia po hyn në vjen këty, në gjest herë, pa na pi orë dhe ja dorëzu orë. Ato orë me kam trashëgim prej pa gjyshit, babës edhe kam pasur në me kam pa leje, bona kërkesë prej policisë, apo ma kryetën, të nxjerr lejen, tha, këto për të atje në stacion, ta këtu ta të postojnë, edhe ato helmetat që i port janë në televizion, ato janë personal të miat. Këto në vozitje motor, dhe më thonë, më thanë që nuk i qesim aty se janë me ta veç kontroll, a unë i dej poshtë në televizion që më shumë qita. Ajo është personale janë, nuk e zënë për kush tjetër, përveç meje. Egzoni as që din me gro motorin. Nuk po lidhje as nuk e zënë. Çka po? Do të thonë mendoni që vllau nuk ka lidhje me sulm që pretendon Absolutisht, policia. absolutisht jo. Mundi me hi me vetë krejt lagjen e njohur këta ku janë më mirë që në të. Jemi shkolluar. Edhe këta janë të rritur me bërë si varë krimi. Do sjell policia për parë në këtë. Unë personalisht nuk ka pas thirrje, as nuk ka pas kurgja. Unë kemi sjellë edhe më mirë, ke pas një pjesare e policisë që ka dashur ta arrestoj gruan sepse ka punë, kurse tjetër sen nuk ka pas. Me edhe një shtesë, ka pas një grua e cila banonte me familje, ka qenë shtatzane dhe ajo ka pas ka marrë traumë. Nuk ka pas. Për dome kisha shtu edhe në diçka. Për dome gjatë bastisjes në shtëpi, policia ka ndërtuar banjën nalt. Kur që të më poshtë mua, tha me në shkru letra që s'kena bërë dome, tha do të me kontrollu një herë. Tha s'ki drejt me shkuna se jam të këtë detyrë, ka shki dhe më thonë ajo është si të më zërë me shkru. Dhe në fund më bërën në një letër zbraz, tha me nënshkruja. Tha që të nënshkruja me letër në zbraz, tha e kena bo një për gabime, tha na i qesim, pas të nënshkruja, më tha fundi policë me mo, tha nënshkruja, tha merre kemi tjetër. Tha që ka, tha që të më kjo kjo s'jam. Për policisë, aty që ka shkruar ata në pesë. Hymja ka qenë brutale e policisë. Dera është thy. Këtë unë ka qenë vetëm breja, djalin e kanë marrë, vetëm breja ka qenë. Ky trishtim i madh ka qenë, se ka qenë në fill vet aty, do të kanë bërë, e kanë katu shtëpinë krejt, unë dhe krye. Të unë në qershor kanë hyrë ishin hajnat, tash se dihet tash, a janë hajnat, a janë vetë policia. Dhe atëherë shtëpia ka qenë dhëmuja dhe tash është dhëmuja. Po, familjarët tuaj janë apo Vetëvendosje. A janë a kanë qenë në protesta ma herët, çka po mendoni, pse policia bash te ju ka shku? Po, tash, ata që ka shumë gjasa, po për shka bash vetëm ndodh te aktivistët e Vetëvendosjes. Okej, faleminderit, pra.